Nuk kemi qëllim me ndërtu bashkëqeverisje sipas kërkesës dhe ofertës që Vetëvendosja në këtë fazë ja ka paraqit LDK-s. Paralajmërimi i djeshëm i kryeministrit në detyrë, që Kosova po kalon një proces vakumi institucional, nuk qëndron. Sepse sigur edhe në hapësirë edhe në politikë nuk ka vakum institucional, ka peshë specifike, ai që e zen, e merr, dhe natyrisht më 9 shkurt është përcaktu kjo peshë. Tani duhet të zbatohet, duhet të zihet, duhet të veprohet. Me vetë faktin që nuk kemi ende një marrëveshje politike për qeverinë, nuk po besoj që mund të përballohet zgjedhja kryetares së Kuvendit e nominuar prej Vetëvendosjes, sepse kjo është proces i lidhur, përkundër që kryeministri në detyrë po insiston me nda dhe po punon që nda mazi me zgjidh të çështje, është vlerësimi i tij, është çështje e tyre, por nuk besoj që përballohet kjo situatë ndryshe nëse nuk arrit deri te një marrëveshje. Faleminderit shumë. Po zotri Aziri, kur e përmendet kryeministrin në detyrë, Kurti dje ka thënë disa fjalë edhe për Lidhjen Demokratike të Kosovës, ku ndër të tjera thotë që rruga e re e LDK-s mbase ka preferenca të reja. Cilat janë preferencat e LDK-s aktualisht? Normalisht këtë e ka thënë në kontekstin e refuzimit që e keni bërë për takim. Rruga e re për Kosovën ka qenë, nuk ka qenë as për zotin Kurti, as për Vetëvendosjen. Ne platformën tonë qeverisëse e kemi hap para qytetarëve dhe ata kanë vlerësu me këtë notë që e kemi marrë. Kjo është pesha jonë specifike në hapësirën politike që e ka sot LDK-ja. Nuk ka preferenca të reja apo të vjetra, ka veprim politik për situatën në cilën ne jemi. Sa i përket raportit me ta, LDK e ka përcaktu. Ne jemi për një lloj bashkëpunimi, për çdo lloj bashkëpunimi institucional, por e kemi të përcaktuar në Kuvend Republikës sot. Nuk kemi qëllim me ndërtu bashkëqeverisje sipas kërkesës dhe ofertës që Vetëvendosja në këtë fazë ja ka paraqit LDK-s, dhe duhet më marrë me lehtësi politike. Nuk duhet më prit LDK-ja më rreshtu për vota në Kuvend, sikur që është ftu, po ne jemi rreshtu politikisht për me ndërtu dhe mbajt jetën politike dhe demokracinë në këtë republikë, dhe sot e nesër e gjithmonë do të jemi gardian kësaj demokracie. Por a ka parti politike që krizën brenda partive po mundohen ta shesin si krizë politike shtetërore, pasi Kurti deklaroi që ka parti të tilla dhe se nëse po për kënd e ka pas fjalën? Kjo është me manipulu situatën. Definitivisht krizën politike në republikë me përkthy në krizë grupore, individuale apo partijake nuk është e qëndrueshme. Edhe njëherë po përsërit, sikur që edhe në hapësirë nuk ka vakum, po peshën dhe hapësirën e merr ai që ka peshën specifike në fakt, edhe në politikë njëjtë është, nuk ka vakum. Nuk mundet me leju mu kriju vakum institucional, do të me vepru dhe me vepru sipas rezultatit 9 shkurtit, kur gjë tjetër. Faleminderit shumë.